involvement of our university in this summit, what can you provide some recommendations? Well, from my being at the summit and relatively new to this, it seems to me that the concept of an Albanian diaspora is something that is quite new in thought, and it's something that you're developing. But having a diaspora is on many levels. For example, the relationship between the Jews and the Albanians is a good example of mutual understanding and support. But what I think is good, and the university can play a big role in, you probably need to develop a clear strategy as to what exactly you want your diaspora to do, because there must be many good business contacts that you can have, even legal support and help. And this must be a huge untapped resource, because economically I would think that a diaspora is going to be something that's of huge advantage to all of you here, because you've got a whole network of people all around the world that are waiting to support you, and you could probably learn from whether it's legal systems, interfaith relations, all sorts of relationships, and the university could be leading the way, producing papers, strategy papers, and I'm sure you've got lots of bodies here that you will be liaising with, but you must of course have a big part to play, I'm sure, with Original Thought being a think tank. Okay. Thank you. Any tjetër? Go on, someone else, don't be shy. Okay. Let's do that. Hello. Hi there. I just want to say that not just in Britain but all around the world we have right-wing groups which are extreme, which are Islamophobes, many times even anti-Semitic. They have a strong and violent rhetoric, and my question is, are they a threat for the Jewish people in Britain, and what is your response to these violent rallies and threats? It's a very good question, because we also have left-wing anti-Semitism and right-wing anti-Semitism. So to illustrate that, Jews in England, we do care very much, and 3 weeks ago I went to see the Secretary of State for Hungary, because we are very concerned that in Hungary, President Orban has been using what's known as anti-Semitic tropes against George Soros in the way that he describes Jews as controlling the world, having all the money, the media. He wants to shut down Jewish communal systems. Ai kërkon të mbyll qendrat e hebrejve në Hungari. To avoid going to the mainstream Jewish community. So it was a very difficult meeting. Ka qenë një takim I vështirë. Dhe dëshirojmë që të firmosim një deklaratë ndërkombëtare mbi antisemitizmin dhe njëkohësisht refuzojnë të pranojnë se ka akte antisemitizmi në këtë vend. Nëse shikoni hebrejt dhe Hungarinë, ka një rëndësi shumë të madhe. Who has been stoking up right-wing tensions, particularly against the Muslim community, that are very concerned about that. And as Jews, we speak out. Si hebrejnë ne flasim edhe në mbrojtje të muslimanëve në Hungari, jo vetëm për antisemitizmin. Është racizëm si çdo gjë tjetër, dhe ne kemi detyrim për t'i mbrojtur. Faleminderit për pyetjet. Ka ndonjë pyetje tjetër? Nuk ka. Atëherë më lejoni ta falenderoj edhe një herë zonjën Van der Zyl për gjithë të parashtresë të mrekullueshme që bëri këtu. Dhe që evokoi edhe një herë marrëdhëniet e shkëlqyera që kanë ekzistuar midis popullit shqiptar dhe hebrejve në nevojë, veçanërisht në kohën e luftës botërore. Ajo që bën shqiptarët do ta kishin bërë për këto. Nuk diskutohet. Ky është shpirti shqiptar. Por asnjë hebreu nuk kaloi në duart dhe atyre që I kërkonin në të gjithë Europën. Familjet shqiptare ndonse të varfra, në nevojë, bën gjithçka për t'i strahuar, për t'i mbrojtur, për t'i ruajtur
dhe për t'ju dhënë mundësi lëvizjes tyre për t'i shpëtuar kthetrave të fashizmit në atë kohë. Dhe me sa jam në dieni, qeveria shqiptare ka ndërmend që të ngrijë një muze për gjithçka që kaluan hebrejt në Shqipëri. Dhe besoj se dhe ne si universitet duhet t'japim mbështetje kësaj iniciative, sepse gjërat e mira nuk duhet humbasin asnjëherë. Edhe njërë faleminderit zonja deputete, ishte shumë kënaqësi që kemi një dëshirë. Megjithëse koha është shumë e kufizuar në fakt, por për të kuptuar se çfarë janë hebrejtë dhe se sa arsimdashës janë, më lejoni të tregoj një histori shumë të shkurtër. Dikur në Rusinë cariste ishte një shkollë me pagesë. Pra atëre këshim vendosur rregull që duhet futeshin 3 student ose 3 nxënës rus dhe pastaj vinte e radha një fëmijë të një familje hebrej. Dhe ky ishte një diskrimimim. Dhe lista kishte ecur. Por kishin mbetur 3 fëmijë rus që duhet futeshin në shkollë që t'i vinte e radha një fëmijë të një familje hebrej. Ata nuk ishin lek të paguan, rusë. Në një burr i nderuar hebrej që nuk ishte më i pasur se ata, u detyrua të pagonte pagesën për 3 rusë që t'i vinte radha që të fusë fëmijën e tij. Këta janë hebrej. Kjo është dashuria për shkollën dhe për arsimin. Është një shembull e të vërtet simbolik që një kom mund ta ngrejë lart shkolla dhe bie. Kjo ishte thjesht për një intermezzo, e tani më lejoni që të jap fjalën kolonelit të nderuar, zotit Costa, i cili sjell një përvojë tjetër se çfarë mundësish krijon në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për t'ju dhënë mundësi të gjithë atyre që vinë nga të gjitha anët e botës të bëjnë një karrierë të shkëlqyer pa diskriminim. Siç e përmenda, karriera e kolonel Kostës është e shkëlqyer. Jemi shumë krenar që kemi këtu. Ne jurojmë shumë sukses në vazhdimsi. Më lejoni të t'ja fjalën kolonelit. Thank you very much. That was compelling. I appreciate what you do. I'm a lifelong learner, so I learned more today, and I'm very grateful for that. So, good afternoon, everyone. If I haven't made the point clear enough since I landed in Nëse nuk jam bërë të qartë që kur zbrita në Tiranë është nder dhe privilegj që kthehem në Shqipëri, kam ardhur këtu në vitin 93, kam lindur në SHBA, por gjysërit e mi nga të dy anët janë lindur në Shqipëri, në Korçë dhe Vithkuq. A ka njëri nga Berati? Mund të jemi kushëri. All right, excellent. So, I also want to share one remark that I used this morning when I talked about voting diaspora. Një deklarat që përmenda edhe në mëngjes për votën e diasporës. Besoj se keni dëgjuar një citim të sekretarit të mbrojtjes së SHBA-s, generalit Matjes, kur i tha ministrit shqiptar të mbrojtjes se Shqipëria ka një peshë më të madhe dhe në gjithë shka që kam thënë dhe kam parë sa i përket luftës kundër terrorizmit, por dhe votës në diasporë, dhe jam shumë impresionuar nga kjo. Jam mirënjohës gjithashtu që jam në këtë universitet, sepse dua të nxjerr në pa që avantazhet konkurruese, avantazhi që kam
në shtëpinë e bardhë ishte fakti se kam studiuar shumë në nivel universiteti me master dhe me ekspertiza të tjera. E kuptova se kërkoj më shumë trajnim për të kuptuar më mirë gjithçka dhe duhet të më besoni kur ju them se kur isha në shtëpinë e bardhë, drejtuesit e mi dhe çdo kusht tjetër nuk kishin formimin sa i përket terrorizmit që kisha unë. Dhe ajo që mund të bëja është të ofroja këshilla dhe të jepja opsione presidentit apo drejtuesve, sekretarit të mbrojtjes, drejtorit të CIA-s. Ky ishte roli im vitin e kaluar në shtëpinë e bardhë. Dua të përmend se kam një mundësi të madhe sepse punoj në Muzeumin Ndërkombëtar të Spionazhit në Washington, është një punë shumë e këndshme. And I saw already you're going to ask me a question. E di që do të më pyesni për këtë profesion. Thank you. You guys are hard. I will say that Dua të them se responsibly am able to talk about intelligence responsibly in that duhet të flisje në mënyrë të përgjegjshme për spionazhin, në mënyrë të paklasifikuar të ndaja histori ndërkombëtare, sepse në fund të ditës Muzeu Ndërkombëtar i Spionazhit është që të edukoj, arsimoj, dhe mendoj se është e rëndësishme për ju që ta dini. Kam qenë ekspert i inteligjencës gjatë luftës së ftohtë dhe gjithashtu gjatë sulmeve të 11 shtatorit në mbështetje të operacioneve speciale në Irak, Afganistan dhe në problemet kundër terrorizmit. Me gjithë këtë eksperiencë kam pasur fatin që të shkoj në shtëpinë e bardhë jo si oficer inteligjencë, por si politik bërës, dhe misioni im ishte që të këshilloja mbi çështjet politike që kanë të bëjnë me terrorizmin, edhe çështjet e kompjuterike. It's good for you to hear of that year in the White House. I also want you to know you should be proud that I wasn't Duhet të jeni krenar që nuk më kanë pushuar nga puna, por u largova. Shumë njerëz nuk u larguan ashtu siç unë, po kishte ardhur momenti që të bëja diçka tjetër, mbas 40 vitesh të një gjumi jo të qetë. I want to frame the world that we are in now through a metaphor. I flew to Israel. Kam udhëtuar në Izrael, Jordani, ndërsa isha në shtëpinë e bardhë. Dhe në një moment isha mbi lartësitë Golan dhe shikoja fushat atje. Atje dalloheshin luftëtarët e ISIS-it, nga ana tjetër ishte Libani dhe malet e saj. Unë isha në Izrael, që është i shqetësuar për çështjen e Gazës. Ishte një luftë virtuale që Turqit kishin hyrë në pjesë të caktuara të Sirisë me shumë shqetësime, dhe ne si SHBA ishim të shqetësuar për ISIS. Rusia gjithashtu po vepronte dhe Irani me Hezbollahun gjithashtu. Të gjitha këto ndodhin në Siri. Kjo thekson botën me të cilën përballemi, nuk është bardhëzi, është shumë gri, por fokusi ynë vitin e kaluar dhe prioriteti kryesor ishte që të mbanim SHBA-n dhe partneret të sigurta ndaj sulmeve terroriste. Kemi një detyrim për të parlemëruar dhe ky është prioriteti kryesor. Jemi të fokusuar ndaj kërcënimeve për linjat e avionit. Ne i ndjekim nga afër me ekspertët britanik, australian dhe partnerët e tjerë.
për të mbajtur njerëzit të sigurt në detyrimet e tyre. Gjithashtu, në fushatën kundër ISIS, be far more aggressive on going after ISIS and taking away its message of radicalization, but by taking away first the physical caliphate. That was the first step. Hapi parë ishte në luftën kundër kalifatit. ISIS nuk është I mundur plotësisht, do të vazhdojë lufta, por është degraduar në mënyrë domethënëse dhe është një luftë afatgjat, përmenda radikalizimin, përdorimin e internetit në luftën kundër mesazheve negative. Dhe problemi katërt që kemi punuar, ne sollëm në shtëpi pengjet amerikane që mbaheshin nga terroristët. Punuam me partnerë ndërkombëtar të cilët gjithashtu kanë pasur qytetarë të mbajtur peng nga terroristët. It's a tragic situation. So, couple final points, and then disa pika finale dhe nëse keni ndonjë pyetje. Clearly, that experience at the Kjo National eksperiencë Security Council for me në Këshillin e was an Sigurisë excellent Kombëtare experience. ishte një eksperiencë e shkëlqyer. Notwithstanding the politics that you see day in and day out, my focus was to take Fokusi im what I ishte learned in the classroom, what I learned ajo që mësova në and apply it operacione dhe aplikova e zbatova në so that we rekomandime could get after the terrorist që të problem. luftonim terrorizmin. And I can't stress enough. Dhe nuk mund ta theksoj mjaftueshëm që duhet të punojmë me partnerët e huaj, Shqipëria në veçantë. Po duke qenë se jam në Shqipëri, duhet të theksoj se shqiptarët janë një partner të jashtëzakonshëm në luftën kundër terrorizmit. Dhe duhet të përgëzoheni për punën që bëni në luftën kundër ekstremizmit, që ka qenë një çështje shumë e rëndësishme në Shqipërinë e Bardhë. Mendoj se ishte jetike për të luftuar ideologjinë radikale. Dhe duhet të përmend idenë e terrorizmit të krahut të djathtë, ekstremizmit të çdo lloj forme. Është I keq dhe strategjia jonë I publikuar në tetor vendos të fjalë të duhura për të folur mbi situatën e terrorizmin e të djathtë, të majt, gjihadin. Dhe kjo duhet ndaluar. So I think I'll just pause with a final comment. Just if I hadn't made the point clear enough, our strategy as a nation si komb is incumbent upon our foreign partnerships është në across the globe. mbështetje të partnerëve ndërkombëtar duke ndarë informacione. SHBA gjithashtu njeh se nuk mund ta bëjmë të vetëm. Absolutisht nuk bëhet e vetme. Those are my remarks, and To janë shënimet e mia. take any questions you I hapur për Thank you pyetje. very much. My name is In 2004, British Prime Minister Tony Blair has admitted that the United States and Great Britain has failed against the Hoxha's regime. What is your opinion about it? Was it really a bad mission, or Albanian secret services were good enough to handle it? I think I found the source of one of these questions in my packet. So I do know a little bit about unconventional warfare from the classroom. I didn't know that Prime Minister Blair said that. But that's okay, because that's a great question. So the bottom line is Thelbi është që conducting a successful resistance operation një operacion is të fraught with suksesshëm peril. And ka rreziqe throughout të veta history, në të in gjithë many historinë. cases, Në shumë if raste, they don't fail, which nuk është seem to se be the dështojnë, norm,
then over time, Por me kalimin through e the lens kohës, of history, we look back and say, kthejmë kokën pas perhaps, dhe shohim that was a mistake. që For ndoshta example, ishte e gabuar, overthrowing për shembull, a regime in Iran back in rrëzimi i the regjimit 1950s. në But I will Iran. tell you that I think that Mendoj se Sigurimi were effective because they were here in Albania. They controlled the population. Ata They knew kontrollonin the terrain. popullin And në the këtë vend. Albanians that went back Shqiptarët to që u kthyen Albania, në first of Shqipëri all, it së was a pari, wide open secret ishte një that sekret the i madh Albanians se were going shqiptarët back. po And many ktheheshin of them were compromised. dhe So it's shumë prej tyre it's a ishin të combination komprometuar, pra ishte një of a kombinim failure in operational security, i një dështimit të CIA, operacionit and dhe people with loose lips, as we say, talking about operations, and also a combination that Dhe gjithashtu një kombinim Sigurimi, I think, Sigurimi. were relatively effective. You'll have to judge whether Duhet të that was a gjykoni good nëse thing kjo është gjë e mirë. that until 1990, Që deri në vitin Hoxha, 90, for all intents and purposes, was holding the government in place. That's a decision for you Vazhdonte to make as Albanians. qeveria I will just komuniste. say that from my point of Unë view, duhet të them se nga these pikpamja kinds of ime, operations këto are operacione extremely, janë extremely jashtëzakonisht difficult, të and it vështira takes the dhe lens of hindsight to really assess. And sometimes kërkohet it një takes vlerësim many, shumë i many decades. vëmendshëm, And this is kërkohet probably dekada. still a controversial issue here in Dhe është një Albania. çështje e I will debatueshme say, në Shqipëri, më though, duhet të it them was helped se and aided edhe pse by u treachery, ndihmua by Philby, right? Kim Philby. Kim Philby. And I will tell you a funny story about that, just to break things up a little bit. On my first day at the museum, ditën time të Kim parë në Philby's muzeumin jacket was espionazh, in a piece of Kim plastic. Philby ishte në një And I pjesë was so plastike excited, not dhe knowing anything about nuk museums. dija I shumë gjëra immediately për touched të the jacket. muzeum, e takova, And the e curator preka said, gjaketën dhe we don't touch kuruesi i our muzeumit exhibits. tha që nuk i You know, and she prekim made me wear gloves for the ato. rest of the day as a punishment. But it's a story of treachery. It's a story of bad operational security. Pra është një histori për një histori e një çështje të gabuar sigurie. Welcome at Luarasi University once again. I have a simple question related to what's happening now in Balkans and in Kosovo. What about the future of Kosovo? Kam një pyetje për çështjen e të ardhmes së Kosovës. Have another kind of more inclusive new Kosovo, or so different borders or the same borders? It's more. Pra një pyetje për çështjen e kufive. I hope that we will have, how can I say, we will have a future of peace in Balkans, and this problem will be solved in a peaceful way. What about your say? What you can do for us? You want me to take that one on there? So I have not been following Nuk I kam ndjekur Kosovo as closely as maybe I should. çështjet në Kosovë But I will nga tell afër, you that it's siç my duhen, opinion that Albania por from 1990 Shqipëria nga viti 93 që kanë qenë këtu, ka të I kaluar, stress, overcome with e emotion theksoj, as I walked the same ground my grandparents. pra kam kaluar me emocione në të gjithë pjesët And then I came back, invited to come here to speak. e Shqipërisë dhe kur u ktheva këtu për të folur, Tremendous to see the progress. ka një progres të jashtëzakonshëm të Shqipërisë si komb sovran So I believe dhe besoj people se vullneti I popullit have to be careful dhe not duhet të jemi kujdesshëm që të mos flas në emrin tuaj, është që të ruaj dhe të siguroj Albania se Shqipëria the nation that mbetet peaceable një nation, vend, një komb I paqët a nation that në demokraci që përpiqet të zgjidhë how to do voting for its diaspora population to make çështjen e votimit për diasporën, this important right is offered to the diaspora, people living elsewhere. pra That shqiptarët që jetojnë identify jashtë Albania, Shqipërisë. sending money back to the economy. So I believe that I've Unë been besoj, to other places in the kam qenë në vende të tjera të Ballkanit, Balkans, wasn't peaceful, like ku Bosnia, nuk kanë qenë të paqta siç ishte Bosnia Hercegovina, where people, brothers turn on brothers, ku vëllezërit ktheheshin kundër vëllezërve,
Por Shqipëria nuk është ai vend dhe jam optimist se Shqipëria do të ruaj integritetin e Shqipërisë dhe Kosova do të zgjidhë problemet përmes mënyrave që Perëndimi pret që t'i zgjidhë përmes normave ndërkombëtare. Unë nuk kam qenë në Shqipëri përpara. Por mënyra si i prisni të tjerët është e jashtëzakonshme. Të gjithë që kam takuar dëshirojnë të flasin me ty, të të mbështesin. Koncepti i besës është jashtëzakonshëm. Pra këto janë gjëra shumë pozitive. Do të jetë shumë emocionuese të jesh shqiptar. Pra duket se po bëni progres dhe keni dëshirën për të njohur, takuar njerëz të tjerë. Dhe të përdorësh diasporën është të jashtëzakonshme. Shpresoj që mos ketë më pyetje tjera. Se dita për të kohën kanë ka të nërësisht të zënë. Ne kanë agendën shumë të njëshme. Problemet që ne emrin tuaj. Ne emrin e Zotit të kanë së ndërviu. I falenderoj shumë të dy të ftuarit tanë, me cilët të zhvilluam këtë bisedë kaq mbërësillënse. Mirë, ne kemi qenë drejt për drejt me dy të ftuar që kanë marrë fjalën nga Universiteti Luarasi, ndoqëm në transmetim live, por kemi ndërprerë